Në momentin që viktima ka refuzuar t'i jap parat, 42 vjeçari dyshohet se e ka sulmuar fizikisht dhe më pas ka hequr pantollonat e tij dhe ka filluar ta zhvesh me dhunë të moshuarën. Viktima ka kërkuar ndihmën e policisë së Kosovës, ku ka rrëfyer në detaje gjithmerrin që e bëri të përjetoj Bujar Bajrami. I dyshuari fillimisht ishte larguar në drejtim të panjohur, ndërsa më vonë është arritur që të arrestohet.